Unë jam 26 vjeqarë nga Kosova. Me drogë kam pasë, me heroinë kam marë në mbinë 20 vite. Kam marë në klinikën Dr. Vorobiev në Beograd me Osheru. Në klinikë kam qëtë, në klinikën që nuk eksiston kur punë në botë. I kjetë doktorat 24 orë në 24 orë dhe motrat medicinale. Këtu jam shëru pa asë një dhimbje. Të gjithë kohën nuk kam pasur asë një herë asë një dhimbje. Në fundë kam bërë edhe terapinë ibogainë. Edhe ajo ka qenë super për mund, të gjitha gabimet në jetë që i kam parë, i kam pa aty. Ju lutem, kush do ndëshërohet nga droga të viktu, ose nga lojrat e fatit, apo diçka të tillë, ose alkoholit, është klinika më e mirë në Evropë që ekziston.